Avancon vetë, Human, Human, kërkon Sidiben, Sidibe, Sidibe, lëvizja e mirë Sidibe! 1-0 Partizani në hije ishte për 20 minuta, por në të 26-ën që shokët e skuadrës që nuk fali në rrjetë e dërgoi topin. Kjo tha, shënon Partizani një gol vjen me një mënyrë që ndoshta kërkuan atë vertikalizim drejt qendrës dhe pikërisht Sidibe final një aksion model të Ban veprimi individual i Human nga mesi fushës, një marrje kthehet pas vertikal dhe shtatlarti Kresic vihet në vështirësi në situatën 1 kundër 1. Shohim edhe një herë tjetër driblimin e kundërshtarit me sa qetësi e gjakftohtësi arrin ta dërgoj topin në rrjetë në atë goditje përballë Visar Bekajt, Sidibe, njeriu i cili nuk po tregonte asgjë në këto minuta tash gjen rrugën shifrat e derbit Partizani 1 e Tirana 0. Një tjetër për Sidiben, një marrje mjaft e mirë e topit, vjen dhe Skuka, çojmë për Sidiben sërish Sidibe, Iskandarli! Dy feste Sidibe dhe Iskandarli, është e presidentit Demi që e ndan me miqtë e tij e të cjekur këtë përba 2-0.